Mineralet shqiptare në veri të vendit mund të kalojnë shumë shpejt nga porti i Shëngjinit drejt Evropës. Interesimi vjen nga një kompani holandeze, përfaqsuesit e së cilës kanë mbërritur në Lezhë për të parë nga afër mundësitë e bashkëpunimit dhe investimeve të kapitaleve të tyre në këtë rajon. Minerali bazaltit, i cili nxirret në sasi të mëdha në zonën e spaçit, është mjaft i kërkuar dhe tregu prezanton një nevojë në rritje, ndaj dhe investimet janë të rëndësishme në këtë sektor, ka deklaruar Harri Van De Moesdik, presidenti i kompanisë holandeze. First time we were in Albania is about 4-5 years ago. Kemi qenë në Shqipëri edhe para 4 vitesh për të vendosur kontakte me qeverinë tuaj. Vendi juaj është në një pozitë zhvillimi tani dhe ne po shohim me prioritet mundësitë e investimeve të para nga ana jonë. Në veçantë, mineralet kanë interesimin e kompanisë që unë përfaqësoj dhe sigurisht janë të rëndësishme për të gjithë Europën. Ne do të kemi një vizitë edhe në Spaç ku nxirret minerali i bazaltit në sasi të mëdha dhe se mund të shërbejnë për ta transportuar atë drejt Europës. Sigurisht që do të shohim edhe fusha të tjera ku zona juaj mund të marrë një zhvillim të shpejtë, si për shembull porti i Shëngjinit, i cili nëpërmjet transportit me anije të lëndëve të para do të mundësojë rritje të ardhurave që përkthehet edhe në vende të reja pune, dhe për këtë qëllim jemi edhe ne këtu. We'll develop also into a long-term relationship on that part. So this is why we are here. Për kreun e bashkisë Lezhës Viktor Tusha, i cili ishte pjesë e grupit që shoqëron të investitorët holandezë, fushat konkrete të bashkëpunimit do të bëhen publike pas takimeve me përfaqësues të qeverisë shqiptare. Do ta shpëtojnë ekonomikisht qytetin, do të japin mundësi qytetarëve lezhian jo vetëm që të punësohen. Grupi investitor nga Eindhoven i Holandës mbërriti në Lezhë me ftesë të drejtorit të portit të Shëngjinit, Gjovalin Tusha, dhe pritet që ky port të marrë vëmendjen e tyre për të rritur kapacitetet eksportuese.